Duk Prime dje. Okej. Ma m'u duk i gjatë dje. Ma i gjatë ishte. Po, ma i gjatë. Ma i gjatë ishte, a? Ma i gjatë, m'u duk, a duk ma i gjatë. E, po, të për gjithë, jo vetëm mua. Ose herë në, ose nuk e di se si rregull du të me keni saj. Jo, s'ka lidhje. Jo. Këto janë emisione formate të gjata që mund t'i çosh deri 12, mund t'i çosh edhe deri 2. Varësisht prej materialit. Ke material, mund t'i mbash. Pa të atëre... Bigu ka nuk është se janë, shumë emocione. Nuk janë... Shumë emocione pa të dhe që janë ka gjithmonë material. Po, sigurisht. Po, edhe nuk janë emisione që fillon në 9 edhe duhet të mbaroj patjetër 12 e gjysë, edhe... Sakt, sakt. S'e prita që Linda shkon heq tepër. U, me të vërtet keq. Po ndjehet mungesa e saj. Linda, kudo që të jesh, përshëndesim. Nëse je tu na ndjek. Gabim është me ik vetë, gabim është. Ajo është... Funi, funit, edhe bashkë me shnetin, lidhë me shnetin, gjana dhe... E, jo, kishte stres të madh, jo. Ajo s'po merrej dot me njeri, vetëm se kishte stres, domethënë ishte e po. përqendruar. A jam mirë, a kam mundësi ta mas, a mund të ha? Po thonë bro se më pyti, më sa bënë 18 18 me 30, 18 shumëzu për... Edhe unë e ndigjova shumë naltë. 13, apo? Dje ka po, pas naltë shumë. Nejta menove fije, ku ja ktheve përgjigjen, mos, seriozisht po. Jam keq. Nalt, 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 nuk o nuk o tallje, nuk o tallje. E jo fund diabete. Diabeti është Ça ça sëmundje është? Është tmerr. Po dhashtë Zoti e përmirësohet gjendja e saj, e të jetë mirë. E më përmirësohet, ajo e ka atë aparatin e vet që e lidh me telefonin. Edhe e mat vet Ai, domethënë dhe... Gabim bani si në hyni aty me lundrimin, me menimin tem gabim. Nuk është me lundrimin, nuk është, nuk është momenti, a kupton. Ashtë fake sa fake lundrimi, nuk ka momenti. E, po, Linda është shumë kuptimin, bën atë që ndjen. Po, po. Nuk është se e bëri me plan. Po jo, jo. Dakord, valla që ndjen, nuk është momenti i duhur me po, ajo është e momenti i duhur. Ajo është ajo. Kur e shef një gjë që nuk i pëlqen, reagon menjëherë. Reagon menjëherë. E vërtet. Shumë e saktë. Megjithatë pa ato momente emotive, mramë emocionale, mirë është. Edhe, edhe prime i parë dhe i dyti kishte diversitet. Dhe kjo, kjo shumë ka rëndësi. A din, nuk, nuk jemi, po. nuk jemi që unë t'jepi. Ka fillu, e di si kërkoj cigare tani. Uuu, maestro! Mirë, një na Iliri, një maestro. Kisha harru krejt maestro, për dhjerë. Na Ilir, ma mbaj dhe një. Se e du, kështu me dy cigare të kafe. Po, Edhe nuk do pi më. Mëngjes ka lizë. Merë, më he, unë i kam atje. Funi që kam këto për njatë. S'ka gjë, ja marri maestro dhe më pastaj ti ja jep maestro. Hajde se njerëzit të pa, të paktën. Jo, okej, okej, po i kam atje. Paktën, të paktën, nëse në kurgjo hiç tash, me përjashtime kuptohet, jo, më, ku kemi ku falë, shëndet. Të paktën që aty ku ku po jemi shumë të solidarizum njëni me tjetrin, është çështja e cigares, nëse në kurgjo tjetër. Nuk di ti me thonë kërkush jo. Qa kishe hek i ves për sërë A je edhe me mu? Shumë e vërtet, po. I ves në që se e kishe hek vedit. Si s'kishe do të cigare, unë vetëm cigare kam ves, po, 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 unë e 13 vite e lash, vonë tash e fillova. Kur s'kishe do të Kur e ke lënë, edhe fillove prapë. E fillova prapë. Stres, e ushtun do stres. E kam, e kam lënë edhe vetë, 2-3 herë me ka i vit, i vit e gjysë. Edhe unë e lash kur më lash të zënë. Unë i përballoj. Edhe gjëja e parë kur m'iku qumshti, ndeza cigare. Stresin gjanat unë shumë mirë i menaxhoj, mirë po ishte e pamundur, nuk e di. Me të vërtetë dhe strese pak ma të theksume edhe hajt tash ka një, një hajde një shok. Si shok. Si shok. Ma tepër si shok se... Bëhet si shok, ulesh e pi kafe, vetëm si sikur E di si them unë, kjo është e vetmja që digjet për mua. Edhe realisht ashtu është. Edhe realisht ashtu është. E mirë e keqe, digjet për, për neve. Hup edhe, kena me... Hemo geto. Hemo geto, afjeto. Qa do bëjmë këtë javë? Qa do bëjmë këtë javë? Shiu maksimum. Kur gjo piso... Do bëj kështu. Kur në? Do bëj fushatë. Mos ma hiqni geto. Mos ma hisni geton tim, mos ma hisni në shuri. Geto, geto, jo. Askush mos ta provoj, se grupi s'e lejon. Po. Fjala get kundon në botë, Gjo në zemër dashuri, një mëngjes jetës jeton, se në në njeri. Kjo dorë që tundi një fim, gjithë botën e gëzoj. Kur ka dalë Parashqevia me atë fustanin aty, neve na dukej sikur wow. Kukull, kukull. Ça ka veshur kjo. Shumë e çuditshme e puna e saj veç. Se? Me rrjedhën që ka marrë tash vonë. Se di. Se di. Megjithatë, megjithatë, ta... Nuk ja di. Dhe unë nuk para flas për gjëra që nuk i di, s'i kam parë vetë. Megjithatë, ta... Gjëra që i di, them është kështu edhe. Ta mendojmë ashtu siç e njohim. Pa këtë pjesën e mjerushme. Dilte Parashqevia. Në të cilën ajo ka kalu ndoshta me vetëdëshirë, pa vetëdëshirë, na nuk i dim ato, po le ta komentojmë karrierën briljante të saj, edhe super periudhën, se te na kanë ndejt ato, te unë e baza ka qenë në shpi, në shpi. Po, Merita Halili gjithashtu. Edhe Merita Eli, Aurela, Krejt. Eli, Aurela, Krejt, Krejt, Aurel. Të të du, të du. Ja pas shoqe kursi Aurelën. Edhe shpia im ka qenë energji, baza. Energji drink është ajo. E pa parë nga ajo është. S'merr para me atë energjinë e vet. Është e pa parë, dhe nuk ka si ajo. Një të dytë si ajo, mund të ketë shumë të mirë, shumë talentuar. Po. Edhe po, si ajo, kemi jetu, edhe në Maqedoni atje, baza ka qenë shpia jem. Baza, bukvalisht baza. Baza, domethonë, pjesë briljante, te une se vishin, knojshim nëpër koncerte, nëpër xhama, dhe vishin te une. Me java, ndoshta ka ndodhë me muj, deri te gjeneratat ma, shpia ka qenë e jemja qashtu. Ka qenë foleja, bukvalisht, vishin prej Shqipnisë, atë, çfarë hoteli, çfarë bakraçi, drejt te Arditi. Vishin prej Kosovës, drejt te Arditi. Kur thom, numër i konsiderueshëm i këngëtarëve, po. Nuk të njoh profesor nga më për, për jashtë, edhe nuk të njoh nuk, po. nuk e di, por shumë do të kërkoj kur të dal jashtë, shumë do të kërkoj. Edhe derën çelë keni hap. Jo, shumë, e kam fjalën materialet që ke, që ke bëhet, që ke shumë, shumë do t'i kërkoj. Sinqerisht. Po. Se nuk të njoh për jashtë, po këtu mrena për personat që të njofin, një gjë shumë livdata, u Po, po, po. Edhe... Po duket ai dhe gjë, duket njeriu i mirë. Edhe që i japin, po. duket sikur i kanë të sinqerta, kupton, duket sikur i kanë të sinqerta. I, i kanë konfirmume. Të sinqerta. Unë! E vërtet është. Do t'i, do të kërkoj, do t'i nigjoj ata perlat e tua. Tash pra, s'na knove këngë tanën, ose ke knue se kam pas kun në mend. Ja. E ke knu në një?